Festat e fund vitit po afrojnë dhe për disa shenja horoskopi, dhjetori do të jetë një muaj i veçantë financiarisht. Yjet tregojnë se 4 shenja do të ndihen me fat dhe mund të shijojnë një rritje të ardhurave, fitime të papritura dhe mundësi të reja. Dashi, për dashin dhjetori sjell mundësi të reja dhe projekte fitimprurse. Ide të reja që lindin këtë muaj mund të shndërrohen të ardhura shtesë, veçanërisht nëse merrni iniciativa dhe nuk hezitoni të ndërmendni rreziqe. Ky është muaji për të vepruar dhe për të parë se si shpërblehen përpjekjet tuaja. Binjakët do të përjetojnë një rritje të financave përmes bashkëpunimeve dhe kontakteve të reja. Marrëveshje të papritura, mundësi për projekte të përbashkëta dhe oferta fitimprurse mund të sjellin një përmirësim të dukshëm të situatës ekonomike. Kreativiteti dhe fleksibiliteti juaj do të jenë çelësi i suksesit. Peshqit do të kenë mundësi për fitime dhe pagesa të vonuara që përfundojnë këtë muaj. Burimet dytësore të ardhurave mund të sjellin përfitime të këndshme dhe investimet e mençura mund të japin frytet e para. Dhjetori është koha për të shijuar frytet e përpjekjeve të mëparshme dhe për të stabilizuar financat. Bricjapi. Për bricjapët dhjetori sjell stabilitet dhe mundësi për avancimin e karrierës që ndikojnë pozitivisht në financa. Mund të pranoni oferta të reja pune, provime ose mundësi investimi. Ky është muaji i stabilitetit dhe i fitimeve të sigurta, duke dhënë mundësinë të përgatiteni për një vit të ri me shpresa të mëdha. Për të katërta shenja, dhjetori nuk është thjesht një muaj festiv, është një periudhë për të përfituar nga mundësitë, për të shijuar fitime dhe për të përmirësuar situatën ekonomike para fillimit të vitit të ri. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.